derisa të ikim. Sepse do ti. Ngjarë. Flisni derisa të. Atëherë të lutem, se edhe kjo është teknik, do pretim. Po, Omar, ky atëherë ka ose ti a ka ndonjë gjëra në shkollë? Po. Iku. Shkolla shqiptare, nisë ku të lutem, mos më ndërprit dhe ti. Shkolla shqiptare, se kjo është irrituese, unë jam irrituar nga ajo që ka ndodhur. Dhe shkolla shqiptare për shkollën shqiptare paguajnë taksat dhe ka të drejtë të mbroj sigurinë e nxënësve, ka detyrimin. Të mbroj sigurinë e nxënësve. Ka drejtë, ka detyrim. E ka detyrim, pra, detyrim. E ka detyrim të mbroj sigurinë e nxënësve që çojmë aty. Po. Garantoj cilësinë. Të garantoj cilësinë e tyre, por jo, ti mbroj, më ti mbroj. Ti mbroj patjetër. Ti mbroj që atyre mos u ndodhë as për dhunim, as akt seksual me dëshirë në atë moshë. Edhe akti seksual me dëshirë në atë moshë, shkolla nuk e lejon. Pra, në të gjitha rastet, shkolla shqiptare është një mizerabilitet dhe mos a thonë që kemi shkolla dhe pse se i fusin, sepse ka 2000 nxënës në një shkollë, nuk ka kontrol, nuk ka personel, nuk ka edukator, nuk ka psikolog, nuk ka rendë sigurie e para. E dyta, policia a ka përsi për të e para zbuloj e krimet? Zbuloj e krimet, është një qytet i vogël, në Kavaj është me 15.000-20.000 banorë. Edhe po të bëjë një anë një macë atje në shpinë një Kavaj, se njoh Kavajën, edhe po të bëjë një anë një macë e mërvesh e banorin fund të qytetit e mërvesh për një natë. Mërena natës në esme gjithë Kavaj se disutojnë për macën e X-it apo të Y-lon. Pra, është një qytet i vogël, në qarja është shpërndas, edhe unë e kam mërvesh, e kam miqë Kavajës, dihesh. Dije një qytet. Policia nuk ka reagu dhe policia ka qenë pasive, do më thënë, policia ka thënë, po nuk mua në ku njëri, unë nuk e... Ti mendonë që policia e ka ditur? Pa tjetër, si... Ora, jenë vete, ti s'din policia, policia din pa tjetër gjithë shkama, se në gjithë ka vajzë policë. A shkon shpinda? Ora, unë po themë, policia merë indikacionë dhe pasaj policia shkon, ka ndonë dhe krimër. Dersa s'ka denoncim, ka thënë, pëse do merë me këtë gjë? Normale, edhe ja, në që ose dikush po më vretë mu dhe unë s'ka mundësi me ba denoncim, se po më vretë ajtë jetër. S'ka denoncim për të arrestu? Për të arrestu. Po për ti për të arrujt për tjetër që... Ka në dyrë. Policia është përgjese, për dy gjërë, për mos reagim, sepse institucionës shtetërore ndëshkohen për reagim dhe për reagim gabuar dhe për mos reagim. Mos reagim, po. Pra, kemi përgjese konkret. Policia nuk ka qenë transparente. Po. Për të kësaj pasaj është taj mentaliteti i shëgjerit, dakor, të kalim të shëgjerit, po mos të shpërndaj me shumë. Ata djem, përvej se kanë bërë një, po themi të azem, se dhe ata janë fajtor, nuk janë viktima, për mendimin tim, por janë fajtor të letësuar për shkak të moshës. Pra së mund të qujmë viktim edhe vajzen, edhe djem për shkak se ata janë kytur. Ata janë fajtor, por janë të letësuar për shkak të moshës. Kurse, viktima vërtet është e vajza, e cila s'kapse dhe jetë fare turpruar, asë familja, sepse i turpruar është ajë që dhunon dikë, jo ajë që dhunon. Po pra, po, për në mentalitetin... Po, leta mbaj mentalitetin dhe do mësojnë fëmijët e tyre mentalitetin. Por, në që se ka aty një gjë që të shesëm është kjo, që ata fëmijën, moshën 15 vjeqare, përvi se bëjnë të akt, që është akt, po themi, që mund të ndodhe në gjithë vend, nuk është, ko di unë, mardhënjit në grupa, po etjere, etjere. Por, bëjnë shantash... Bëjnë dhe filma. Një sekundë, jo, bëjnë shantash dhe ndërtojnë, mendojnë të ndërtojnë një aktivitet biznesi trafiku, që thotë modeli social që kemi kryu ne, duke i fut trafikantën në parlament, duke i bërë ministra, duke i bërë njërzit e qytetit, e tjerë, pra, në gjitha pikpamet, nga do qëta... Në ka dalë kërministri pa brek më burë. Dalë kërministri në zirë gjuhë në parlament, edhe s'ma përgjësi. Ta shi Mark, shi që farë thotë kjo? I pyëtë në cilësin pjesë nga dosja e bugurit.